Moderatorja Bora Zemani është përkëdhelur shumë me dhurata nga fansat e saj gjatë ditës së sotme. Pak minuta më parë ajo ndaj një video ku shihej mbi Top Channel po fluturonte një parashut për të me foton e saj dhe të dy binjakëve veshaj, ndërsa zyra e saj ishte e mbushur me dhurata të tjera, tufa me lule dhe një letër shumë e veçantë. Sigurisht që Bora ndihet më e lumtur se kur. Përfundimisht un kam mbështetësit më të mirë në botë që më lumturojnë gjatë gjithë kohës, më japin dashuri, por sidomos përpara projekteve të reja e kam edhe unë shumë të nevojshme dashurinë tuaj. Prandaj më lumturoni kaq shumë. Shikoni sa dhurata të bukura, është kjo buqeta me lule të bardha me emrin Bora. Është ky trëndafili që duket si trëndafili bardh dhe ka edhe kjo një domethënie. Për ty që më dhe jetë, Bora dhe Arbori. Është shoqëruar edhe me tatuazhin që un kam dedikuar Arborit. Është edhe kjo këtu e preferuara ime, shikoni sa e bukur, unë dhe Arbori mes dritash. Bota ime, e din tamam. Dhe e shoqëruar edhe me një puzzull, me shumë dashuri nga rreth i ngushtë, shumë suksese në Dancing with the Stars, do shkëlqesh si çdi vetëm ti, të duam shumë, edhe unë ju dua pa fund të gjithave.